Tregon, Fjolla, sinqerisht për gjitha gratë që e ndjekin këtë emision, a beson ala në dashni? Dashni, me të thonë drejt, qërëm, kur t'i bën do vjetë, je tip që i ka lënë, apo kupton këto sene, mo, nesër edhe mu dashur edhe mu nda, nuk e ki naj, nashta, e ki naj farë mungese, po jo në atë mënyrën se kur i ki 20 vjetë, ose, apo kupton. Po, a e kuptoj vetëm nëse Mundet me të mungu, po jo deri në qatë masë, apo din që Jo, me lut, jo, çmend, ose më vesh po të them, mas dikujt. Unë jam të vetë, pyetja jeme ke tjetër. Pyetja jeme ke, a kishe guxu tash sërish me rënë dashni, me ja besu po, dikujt? Fatit kur si dihet. A fysha, që kjo është, që, që kjo është, kjo është pse ja del. Po, nesër mundet me ndodhë, ajo, që s'ka mund me ndodhë. Mirë se ardhë. Me, mos me çu dorë pi dashni është shumë e rëndësishme, sepse nuk, edhe zhgënjimet, edhe dëshprimet tona, edhe dështimet janë pjesë e jetës, por nuk bën me thanë, valla, unë e tashma kur, se bëj këtë punë, se më ka përvlu, që thojnë popull.